Të hënën për herë të parë në Kosovë hapet një ekspozite stolive artistike të cilat janë të frymzuara nga trashëgimia jone pasur arkeologjike. Artistja shqiptare Suzana Mushkollaj është përkujdesur që për rreth 60 dizajnet e stolive të ralla të cilat janë të punuara nga shumë materiale. Për detajet të tjera sa i përket kësaj ekspozite, rëfimin e vetë e sjell sot në Bonbon Suzana Mushkollaj. Mirë se erdhe në studion tonë. Mirë se u gjeta, Nona. Faleminderit që e këtu sot dhe gjithçka ndodh të hënë në parkun arkeologjik në orën 19:00. Në orën 19:00. Mund të më thonë që deri në momentin e fundit nuk mund të më thonë që jemi gati, po shkojnë punë të mirë, kështu që jam e kënaqur. Ka diçka që ende nuk është bërë në mënyrën se si ti e ke dashur, si pas shefit tënd? Ndoshta kualiteti i katalogut se është dashur me financu vetë, e shumë gjana tjera. Do më thonë, nga të gjithë projekti është financu nga onë, vetë duke punu 2 vite, është nga dalësu pak procesi, do më thonë, po tash finalizimi po shkon me sukses. Do thotë fakti që gjithçka në një mënyrë është bërë me vetë financim, e ka zvaritur për rreth 2 vjetë gjithë të punë, nga që ti është dashur punosh vetë, eventualisht me njerëzit që... Po, materialet me i ble vetë, po mendoj gjithë projekti është financu nga une, nga fillimi dhe në fond. Të vetë me në përkraje, kam nga presidentja që bëdë në patronatën e saj, ajo i mbulon ftesat, disa gjana shumë të vogla që... Po, paka shumë është një mbështetje morale dhe une jam e kënaqur. Tot me qenë e kënaqur. Pavarësisht sfidave, prapë se prapë nuk je zhgënyu për faktin që ke nisë një projekt ka shtërëndësishëm? Zhgënyu ndoshta pak po në institucionet tona, ndoshta dhe që së funksionojnë mirë, dhe është bërë një farë tradite, po pas nepotizem, po pas dikën të njafshëm nuk kënë do një përkrajën ndihmë në financa ose në projekte, kështu që... Mish, hynë me njerë në këto pjesë, Suzana, ke kërku ndihmë ka institucionet në të rast kulturore? Kom kërku, po. Dhe përgjigja? Vetë përgjigja nuk munde me të financu, bla, bla. Kështu që nuk është problem, une, do shtam ka zgjatë, tash është zvarit pak... Procesi mirë, po tash është finalizu edhe tash po paracitet në vlerat sa më të larta edhe ma mirë ndoshta që së është përkra, munde me qenë edhe ma krenare për punën time edhe për vetë besimin edhe vullnetin që mujta me shtytë dhe në këtë ditë. Ke qenë skeptike në ndo një rast? Ose lodhur, jenë djerë në ndonë një moment e lodhur? Sigurisht në njerë, jo, skeptike e dëshpruar, po jo, kur e lodhur, gjithmonë e kom ditë që është një ekspozit apo një pun, diqka shumë e vlerë, edhe që ja vlenë të shtyhet, pa marë për asysh kostoja, të shtyhet dherë në fundë. Nisim nga fillimi dhe të flasim për idenë. Ideja, une, kur ka mardhur në Kosovë, nga Holanda, sigurisht ka marrë me ulumtu atë identitetin tim, vendin tim, të kaluarën, tashmen, gjitha, anën trashëgimin kulturore dhe natyrore. Une duke lexuar, duke përgatitur për librin, për monografin që kam botuar dhe jam duke punu në monografin tjetër për botim, une kam has duke ulumtu në për librat arkeologjike, librat ndryshme të tjera, atë autorëve ndryshme, si vendas ashtu edhe të huaj, kam hasë në simbole, në gjeti arkeologjike, artefakte, cilat më kanë zgju, wow, frymëzim që pse jo, deri me tani nuk është përdor asë një simbol, apo artefakt si frymëzim për me kryu një stoli. Ne deri me tani, kemi pas vetëm filigrante dhe stolira tjera cilat janë të frymëzuara nga periudat ose nga kulturat otomane, kështu që na kemi një pasuri shumë të madhe arkeologjike që mund të apërdorim edhe të krijojmë një pasuri të stolirave, modeleve të ndryshme, stileve të ndryshme. Të hënën mund të shohim rreth 60 prej tyre, me gjitha të kuptuam se numri e atyre solive që ke krijuar për gjatë kësaj kohër, më bërin shifrën 200, Po, kam kryu mjaftë, shiko, ta spikoj edhe një gjë, është një cikli i parë, është hyneshat. Unë ciklin e parë këmë qujtë hyneshat, sëpse jam frymzu nga hynesha në front, nga fëtyra saj, nga relefi,
atë kam përdor si në qendër të medaljoneve për unaza, për stolira të ndryshme, të cilat janë punu në materiale të ndryshme, metale, të cilat janë si zinku, mesingu, legura të ndryshme, dhe më thonë bashkimi disa metaleve. Pastaj unë disa shumicën nga ato i kam patinuar me acidet ndryshme që të marrin formë të lashtësisë, të duken si janë gjetur tash nga gjetjet arkeologjike, të duken shumë kanë atë pamjen të vjetër, të lashtë. Edhe kështu që do më thonë, ka madhësi të ndryshme, ka format ndryshme, materialet ndryshme, të argjend, po ashtu, tarit, për shijet ndryshme. Për shijet ndryshme, të po. Cilat, Suzana, ua dedikon, cilave femra? Të gjitha femrave, kjo do të mund të jetë dhurat për nënën, për motrën, për gruan, për vajzën, është simbol vetë hynesha, si hynesh, unë e kam marë simbol, nuk e dinë e një të njëftum, në barkun e së hynesh është një simbol, një spiral, katër këndëshe është një spiral. Unë ato e kam marë dhe e kam modifiku, e kam ndryshu pak dhe e kam marë si simbol timin tani. Ajo simbol duke marë dhe ligjërata nga një arkeolog francez, Alain Villas, i cili ka shkruar edhe një tekst për katalogun tim, kur i ka parë modelet, aja thot që është simbol i pjellëshmëris, i përjetësis, i gjithë i jetës, i mitrës, dhe më thonë, ka shumë loj sëqarime, dhe kështu që kjo simbol për neve do të me qenë krenarna, që kemi gjithë, që është gjithë në troje tona, edhe që ne mund të shfrytëzojmë si tonën, edhe të jemi krenarë. Po, sigurisht, po. Edhe unë jam shumë krenarë që e para jam në Kosovë, por mund të arceki, që është edhe e para në Evropë që diçka e tilë, po shfrytëzot një artefakt arkeologjik, vendor, autentik të bëhet një stoli artistike. Dhe përdoret si simbol, si imazh për stoli nga më të ndryshmet, sepse janë rreth 200 dhe 60 për tyre do t'i shohim të hënën. 70, janë rritë numër. 70. A ka qenë e vështirë për zgjedhja atyre që do t'i prezentosh? Sigurisht, është ka qenë e vështirë për zgjedhja. Mirë po, mendimin miqve të mi që janë profesioneve dhe arkeologe, kështu, si kuratori kam përdorë, kemi bërë një për zgjedhje, të cilat janë përshtatshme për një ekspozit të tjil. Përmende kuratorët, përveç francezi Alain Villas, i cili ka punuar me juve, është kuratori ekspozitës, ka pasur edhe dikush tjetër që e ka ndihmuar, Suzana? Kema Luci ka punuar afër me dhe Luan Mulliçi. Kema Luci ka qenë nga fillimi, më ka përkra në çdo hapë, jam konsultu me të për shdo gjë, kështu që ka qenë një përkrahje shumë e madhe nga ona e ti, e respektoj mjaftë, e respektoj vendimin e ti, e respektoj profesionalizmin e ti, kështu që në të ardhmen do të pritni edhe seri të tjera të shfrymzuara nga simbolet të tjera të arkeologjisë tonë të lashtë. Disa prej këtyre punimeve sot i ke njërësh unaza dhe kjo qaforja. Mirë, në trego, ka ndalë taman në mënyrën si i ke mendu, ka pasur diçka që në një formë mund të ketë dështu? Fillimisht e dashur është shkaku i financimit, është dashtë, kam pas disa probleme, jo probleme, po mungesë të disa materialet që kisha dashtë nështë nami pas më të imëcive të ndryshme që ndoshtë atë kualitetit më të lartë, me u thu diku në shtetet tjera me i marë ato materiale, mirë po nga dal edhe këj problem është kry, pak tash sigurisht. Nga i ke siguru materialin për përgatitjet e stolive? Nga vendet ndryshme, në Itali, edhe këtu në Kosovë kam marë shumë material. Ka kushtuar shumë? Kanë qenë materialet të shtrejta? Po, materialet të shtrejta, janë zakonisht metalet në varën nga cili loj metal, argjendi më shtrejt, edhe zinku, edhe mesingu janë shtrejt, bronza është shtrejt. Mirë, po pasi që janë ato më dvogla, po më ndojës, më cejmë ta,
kanë kushtu, po më në fund ja rita ti financoj, edhe u përgatitëm për studentja kur I pava ato, ishte shumë e befasuar për të mirë që është realizuar diçka e tillë. Mund ta përmend edhe gjithsesi drejtorin e muzeut, Skender Boshtraka, I cili më ka përkrah shumë. Edhe me një fjalë ti më ka dhënë kuraj edhe më të madhe, më ka thonë është privilegji joni që të kemi ty në të kemi ekspozitën tënde në muzeun tonë. Edhe pse kanë janë ata në rindërtim, me renovime, ata kanë bërë gjithçka të mundshme që të bëhet çdo gjë në rregull për këtë ditë në ekspozitën. Stolicë janë të gatshme për të parë të hënë në orën 19 në parkun arkeologjik. Do të kenë mundësi vizitorët që prej aty të nisin për zgjedhjen eventualisht të blerjen e stolive? Po, unë kam përgatit një katalog, I cili është me numra, edhe ato kush donë me ardhë, me I marë, po mendoj se do të jetë ekspozita një 2-3 ditë e hapur, pas hapjes, edhe mund njerëzit që janë të interesuar, mirë po do të kemi... Po pastaj do të zhvendosen dhe ku mund t'i gjenë këto stoli? Une do t'jap informata online, në Facebook, kemi informata në hynesha.gmail.com dhe numra është numri telefonit, ku mund do të me marë informata, ku mund t'i gjenë, kemi një zyre në pejton, edhe mund të përzgjedhin, mund të porositin edhe online, edhe të vinë të shofin aty në zyre. Këto që I ke vendosur për vete sot, janë më të dashurat për ty, apo nuk mund t'i dash nga që janë punimet e tua? Këto që I kam përgjerë sot, më kanë përshtat në shta me veshën. Shdo që me shkon me qka veshësh, ku mëndoj, nëse veshën një ngjyrë tjetër, a I shkon diqka një ngjyrë tjetër, apo material tjetër, kështu që qka kom vendosat, më ka përshtat ma shumë me ngjyrat që I kom përdorë. Ngjyra argjend shkon shumë mirë me të bardhë, po edhe me të kaltë, me shumë ngjyra, po edhe me të bardhë dhe zi, shumë shkon mirë. Atëherë, ti këthemi të hënës, cila është agenda, ekspozitën, është lajmruar se du të hapë solemnisht presidentja vendit, zonja Janjaga? Po, e sëpare du të hapë Niko Qiri, drejtori I muzeut Skender Boshtrakaj, a I du të hapë pastaj fjallin presidentës, e cila du të flasë diqka rrëth meje, rrëth ekspozitës, dhe unë kam pasë dëshirë, sigurisht edhe kema I luci arkeologu Joni Mirënjohër, ti thot disa fjallë, mendimet e veta. Po ashtu përmendoj teksti I Kema I Luci do tjetë po ashtu edhe I në katalogun që është bëtuar. Mirë, por për 2 vjetë kohë duke u marrë me këto rreth 200 stolit përgaditura një nga një, ke pasur kohë të mirësh edhe me diçka tjetër, e dim që jesh shumë aktive me fotografinë dhe vazhdimisht në sjell fotografi të bukura nga gjitha viset e bukura shqiptare. Unë gjatë gjithë kohës, unë jam shumë një person që nuk më pëlqen një rutinë, këpëtan, më pëlqen të kemë gjithë do ditë ndryshe, për shemë, sot kam punu me stolira, jam punu me kryu në një design interesant, po të nesër me në kam thonë, ej, shkoj, du me bu hiking, du me bu fotot një rajonit, të vizitoj diçka, kështu që dita jeme është e pa parashikueshme, ditët e mija, ose java ime, ose të nesër me në të bëj një design të një fustan, një temë, ose për dikën. Kështu që qëto ditë është ndryshe. Kështu janë artistët? Është të vështirë? Unë e di për vete, e su me tonë artistë, po jam përson që më pëlqen me... E po sa qërisht arti vizual më pëlqen shumë, kështu që më pëlqen të jem me paparashikueshme dhe jo me një deadline ose me një agendë që është domosdoshme. Mirë, është vështirë me I parashiku komentet me gjitha të qëfar pret të të thonë të hënën? Të hënën, pres të që vizitorët të befasohen pozitivisht dhe të jenë të knaqër me atë që ka shojnë. Do tjetë edhe një farë loj rituali që e më ka e përgaditi, një befasi, kështu që mendoj që do tjetë shumë interesante, pasi që është edhe është për herë të parë një ekspozitë të tillë në Kosovë dhe në rajon, është diçka, duhet me qenë,
duhet, nëse njerëzit e kuptojnë, duhet me vlerësu dhe duhet me qenë shumë interesante për ta. Unë po të falenderoj shumë që gjete ku me qenë sot në studion e Bonbonit dhe me nda këtu informacione për ditën e ardhme. Shumë falenderoj që me ftuat. Shtek natsi.